Fëmijët ecin shpesh në gjurmët e prindrëve të tyre me dëshirën për të çuar deri në fund ëndrrën e lënë përgjysëm nga prindrit. Njëra prej tyre është edhe Mbesela Vogli, 20 vjeç, aktualisht jetoj në Durrës. Hapa dhe mijat para për artin i kam marrë në qytetin tim të vendvindjes, qyteti Peqinit. Atje kam marrë shumë çmime. Këtë talente kam të trashguar nga babai, i cili ka qenë pjesëmarrës në estradën e qytetit të Peqinit. Them se kam vazhduar denjësisht rrugën e tij. Vendosa të marr pjesë tek The Voice sepse është një talent show shumë i madh dhe mendoj se është shumë i rëndësishëm për mua për një hap më të madh. Performancën time imagjinoj të jap maksimumin tim dhe shpresoj që të kthehet juria të më vlerësoj për atë që unë do t'jap. Dhe do kisha shumë dëshirë që t'isha në grupin e Elton Dedës. Edhe pse një këngë duhet t'jesh e impenjuar deri në fund, deri në fund, deri tek ajo fryma e fundit, nota e fundit, po ne po ta falim ty atë pjesën sepse u emocionove. Kishe tharje fyti, janë gjitha këto që ne gjithi dim këto emocione, i kemi provu shumë përpara ndoshta se ti. Kështu që në këtë rast po e harrojmë këtë. Ke një zë shumë të bukur, një zë të plot, çuditërisht, të prita në notat sipër, nuk e shtypa që në fillim butonin, sepse më pëlqeve që në fillim, ndjeshmëria në momentin që filloi piano, ai zëri ngrohtë i yti, bukur duke ardhë gradualisht deri në notat sipër, dhe kisha nevojë ta ndëgjoja shpërthimin e zërit tënd, kështu që më pëlqeve jashtëzakonisht shumë, dhe mund të them, nuk po i hymë gjërave të tjera, po unë të zgjellë ty. Them drejtën bëret kundërtën që duhet bësh. Vlerësove maksimalisht strofën. Nuk e shtypa që në fillim tek strofa, për vetëm arsye sepse prisja refrenin. Ti mu duk sikur refrenin e anashkalove. A ndodhi se tyri frika që ne nuk do shtypni butonin, nuk e di. Vetëm momentin kur ndodhi kulminacioni i këngës, modulimi aty mushe mendjen mu. Me gjitha të, them drejtën edhe haptas, ke nevoj për përqëndrim. Dhe këtë besoj më smiri, se mund të japin dy kolegët femra, që me ndoj unë. Me gjitha të e shtypa sepse të vlerësova.
Si e ke emrin? Griselda Vogli. Si? Griselda Vogli. Griselda. Griselda, gëzohem. Sa vjeç je? 20. 20, okay. Atëherë Griselda, radhë parë dua të them që ti ke zgjedhur një këngë fantastike. Për mua është një nga këngët më të bukura që ekziston. Domethënë, natyrisht është edhe interpretimi i këngëtares që e ka interpretuar në një mënyrë të paparë, por edhe interpretimi yt më pëlqeu jashtëzakonisht dhe shoh potencial të ty. Nuk dua absolutisht e di që emocioni luan një rol shumë të madh sepse e kam provuar vet atë rolin që të jesh para një urie edhe të këndosh. E di që ndonjëherë të pushton emocioni, por pash potencial të këty shof edhe më larg dhe do isha shumë e lumtur të bashkunoja me ty. Faleminderit. E vërtet shumë e mirë. Nuk e shtypa butonin sepse e shtypi CD. Ja. Fatikur. Ja, unë personalisht pash disa defekte, po që tani nuk ka rëndësi, sepse jam shumë i bindur që gjatë punës që ti do bësh me një nga paneli që janë këtu, sigurisht që këta do t'i vënë në dukje se kush janë. Unë thjesht me veten time i di që ato pikat e tua të dopta, po tani nuk ka asnjë farancie, ti ke drejtën të zgjedhësh midis tre kolegëve të mi të nderuar, dhe unë të uroj sukses edhe më e mira për ju. Shumë faleminderit për fjalët. Unë preferoj të jem në skuadrën e Mirjamit. Bravo, Griselda! Oh, notra vogël. Hajde këtë tani. Shumë urime. Shumë faleminderit. Shumë pa çfat. Jam unë këtu me motrat vogli. Me sa duket, shiko, Klea do të bëhet edhe këngëtare. Nuk do kemi vetëm motra Libohova, do kemi edhe juve, okay? Si ndihesh tani? Shumë e lumtur, shumë emocionuar. E pa përshkruar. Po ja dole, kështu që kjo ka